Rikthehemi në Gjermani, rikthehemi në Gjermani me Ernest Koçin. Ernest, jemi sërish, përveç faktit që do të pyes pak edhe për Serbi-Anglisht që nis pas pak, më thuaj me kë je aty tash më dal nga dal, edhe po është bërë mbrëmje, qetësi më duket sërish, më thuaj, je dhe me tifoz shqiptar. Andi, përshëndetje, po, pa diskutim, kam gjetur dy tifoz shumë interesant të Shqipërisë, të cilët këmtaren e kanë ndjekur me shumë zëll ditën e djeshme dhe sot kanë vendosur të mos largohen dhe kanë qëndruar këtu bashkë me këmtaren. Edhe pse disa kilometra më ndi, sërish zemra kuqezi dhe besoj se e kanë patur emocionet forta dje, por leti pyesim pa unë përko. Përshëndetje. Përshëndetje mirë. Si quheni dhe sa ta ditë është sot në Dortmund? Gasper Legega, miritor nga Texas, ka marrë, bashkë me shëmëtim Gusti Njërgjokën, edhe ka dy ditë që jemi këtu, të presim, deshe atmosfera ishte madhështore, ja. Ishte tanë Shqipnia këtu. Gjitha e atmosferë, por nuk arritëm që të menim pikë. E, presioni është i madhë në futbol, nuk është se ato do bashkë një loj u pritë, pritshmërisht e madhe nga gjithë tifozat, por italian dhe italian. Ne i surprizum edhe u blokum direkt, në vendësim u bloku ata u blokum ne. Por ndeshje është e bukur. Pjesa dytë e morëm vetën qik, por mendoj që ka vend për përmërsim, që mendoj që Silvini dhe baje ndryshqive dhe duhera për ndeshjen të demokraci dhe dhe surprizum. Në fakton duhet pysë më shumë që është ky zëllë për komtarën nga Amerika dhe kur do herë pransaj? Ne gjithmonë ne kemi bërë dhe kombion, e losë komptarja me thonë drejten, mundohemi të vinë, pa vështë vërshësive që kemi punë, familjen e këpëm, po komptarja është bitë gjitha. Si të duka atmosfera, dje? Për mu ishtë një gëzimi ma, dita tretë sot këto, zot, ku që zi do të mundi kudo, pristin fitore, po, prap, 2001 mirë jemi, si undeshëm e kampionat e botës. Në fakte, si duket e keni marë pak me qëtësi, pasi nuk keni uthuar drejtë Hamburgut, besoj do jeni më ditët në vim? Po, po, tani po, shqiem këto, po, kemi bloku hotelin këto për 3 ditë, do njësme për Hamburg, që kemë ndeshëm e kratinë, e shpresojmë atë jetë në ajapi një pak futbol më të mirë një fitoria, si pra honë, ne gjithë më shpresojmë të fitoria, por, 2001 dje prapë mirisht, mirë nga e keqë, okej? Okay? Dhe pyetja fundit, beson se mund ta kalojmë pavarësisht se humbëm Itali? A beson që ndeshja me Kroacinë do të jetë ndeshje madhështore, se janë qetësuar dhe bedojnë që 2-1 do dalim me Kroacinë, do t'i rrafim. Faleminderit. Ernest,